Jemi sërish së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt për të vazhduar me një tjetër bised, me një tjetër çështje do të përqendrohemi tek ekonomia. Në fakt dhe një ditë më parë dhoma e tregtisë dhe industrisë, por dhe shoqatat e biznesit i kanë dërguar disa kërkesa qeverisë për përballimin e krizës. Për të folur më shumë me mua në studio është zoti Gjergji Gjika, kryetari i dhomës së fasonistëve. Mirëserdhë zoti Gjika. Dhe në lidhje të drejt për drejt në Skype është zoti Agim Rapaj, kreu i Këshillit të Agrobiznesit. Zoti Rapaj, përshëndetje, faleminderit që jeni me mua në këtë bised. Zoti Gjika, nisim së bashku. Bizneset fason, në fakt, janë rritur kostot këtë vit me gjasë më shumë se çdo vit tjetër. Dhe në deklaratën e djeshme, flitej që janë rritur mbi 50%. Ju më të asëqarojnë më mirë dhe si jeni përballur ju me këtë situatë. Në fakt, deklaratën e djeshme që për gjithë bizneset në përgjithësi, kjo s'do thotë që ne nuk bëjmë pjesë atje. E rëndësishme është që të tashmë të gjithë e dim që kostot janë rritur. Pamarsisht nga mënyra e llogaritjes, janë rritur në mënyrë, domethënë, të papërballueshme. Dhe kjo është si efekti i një krize globale, as diskutohet. Problemi te ne është që ne duhet kërkojmë nga qeveria jonë, se ne këtë qeveri kemi. Po. Që bashkë me ne, njësoj si qeverit e tjera, dhe vendeve normale në Europë, të ta përballojmë bashkë këtë vështirësi. Dikur, po te ju kemi qenë, kemi thënë që kjo gjë, o ishte koha e pandemisë, nuk është se mbaroi pandemia apo izolimi dhe kjo do vazhdoi gjatë. Po. Dhe ja ku jemi ndër. Dhe un po ju them që na preti dimër i vështirë, shumë i vështirë. E kam thënë që kur isha me mëngë shkurtra dhe tani që jemi me mëngë gjatë. Dimri ndoshta më i vështirë që i jetës tonë. Dhe këtë s'kemi pse e fshejmë. Sepse e fshejë erdhi edhe 2 muaj. Tani problemi është kush do ta përballojë këtë dhe si do ta përballojmë këtë? Këtë duhet zgjidhë qeveria. Dhe kjo ka qenë dhe thelbi i kërkesave tonë. E para, këtë do t'ja lërë barë njerëzve, bizneseve dhe qytetarëve thjesht, apo do t'ja përballoj bashkarisht. Dhe te kjo paketë, kjo nuk vjen re. Te kjo paketë, më vjen keq, po jemi i vetmi vend në Europë siguro, po ndoshta edhe në botë, që te një paketë nuk ka asnjë ndihmë, asnjë shenjë ndihme për bizneset apo për qytetarët, asnjë. Dhe 10 fishim të gjobave për shkeljet administrative të tjera mera. Kjo është i turp. Kjo është i represion që i bëhet popullit nga qeveria e vetë. Është turp, e kupton? Represion. Dhe pa diskutim që kjo është qeveri reakcionare. Dhe në duhet i themi gjëra siç janë. Nuk mundet që ti kërcënosh njerëzit. Ne kujtojmë shumë mirë se 2 vjet kanë kaluar periudhën e pandemisë. Me tmerr, nxorri tanket në rrugë. Për të vrarë ato, mund shkonja, qeshin ato, të Covid. E u dokë? Për të tmerru njerëzit, jo për tmerru njerëzit. Qa ndodhi? Qa ndodhi që i nëzori tanket të rrugë? Reguloj gjë. Edhe tani, qa bën? Bën këtë represion, i e dhjetë fishon gjobat, që ne, a s'ka ndërmënda i të bëja, po jo atëhem këtu publikisht, do bjena ato, gjitha. Sepse do venë në gjykat të punë, gjitha. Edhe tani njerëzit, në vend që të merren me këtë, që nuk ka një paketë ndihme për biznesin, për njerëzit, biznesi nuk është i Gjergjit. Biznesi është i atyre mira vetëve që ka Gjergji në punë. Këtë duhet kuptojnë këta. Po. Dhe në qofë se ndihmon biznesin, ka ndihmuar ata njerëzit. Dhe në qofë se mbështet për biznesin. Dhe ne kemi gojë, jemi të vetëmit që kemi gojë, sepse kontribojmë financiarisht me cash, muaj për muaj. Si që ka kjo kështu? Do të thënë, unë të marrë lekë ty, po për ti përdor vetë u si të duon. Nuk ka më një vend në botë. Shifni paketat gjermane, franceze, italia, makedonse, kosovare, e udo, 5 vjetë qëtet ka Kosova. Të vjetë turp të shofësh atë dhe të tush që ne kemi 110 vjetë qëtet. Mirë, do të rikëthemi sërish, zoti Gjergji, ndoshta për të qenë pak më konkret se çfarë ndodh me bizneset fason. Flasim pak me zotin Rapaj për të parë sektorin e bujqësis. Zoti Rapaj, ju jeni pjesë e deklaratës së djeshme për rishikimin e taksave për këtë sektor? Jo, ne nuk kemi pjesë e kësaj deklaratës, sa për të fituar që të diskutojmë me Ministrinë e Bujqësisë për problemet që ne kemi dhe për kërkesat që ne kemi lidhur me këtë paketë fiskale. Në përfundim të kësaj bisede që ne do të bëjmë nga këtyre ditëve, dhe kemi filluar nga takimet e para, ne do të dalim me një deklaratë të veçantë për të gjithë ekonominë e ushqimit, jo vetëm për bujqësinë, por për bujqësinë, për blegtorinë, për peshkimin dhe akvakulturën, për agrobiznesin, për agropunimin, do të dalim për bimët medicinale dhe për detarinë, për agropiltarinë, për financën, për buxhetin dhe për legislacionin. Pra ne do të dalim tashmë me një paketë plot gjitha këto sektor në mënyrë të tillë që të paraqelojmë çmund të paraqelojmë
nga ajo që na pret nga një politikë ndjekur e gabuar deri tani. Ne kemi kundërshtuar fort. Tu përfshin edhe rishikimin e taksave për këtë sektor. Nuk bëhet fjalë për taksa më shumë se sa politikë fiskale. Ne problemin kryesor kemi pasur VSH-n, rimbursimin e TVSH-s. Bërja rimbursimit TVSH-s zero për produktet e fermerëve ka sjell një pasoj të dukshme tashmë dhe të madhshme. Ka një stak për periudhën e tre muajorit fundit rezultoi që ne importonim 3 herë më shumë zarzavate se sa eksportonim. Kur ka qenë e kundërta. Ne për prodhimin e perimeve kemi me eksportuar më shumë. Dhe kjo ka ardhur si rezultat i mos vlerësimit të asaj kërkese që ne kemi bërë, të atij propozimi që ne kemi bërë për rimbursimin e TVSH-s produktit fermerëve i barazuar me atë të këmbulluesve që shiten në produktin vendos. E kemi bërë këtë dhe e ritheksoj, është e rëndësishme ta ritheksoj për të gjithë, që nëse një kompani importuese ka bler dikur prodhimet e fermerit vendos, ajo nuk e blen më tashmë prodhimin e fermerit vendos, por do shkojë të bëjë në eksport, sepse është TVSH-ja 20% që i rimbursohet, ndërsa këtu nuk i rimbursohet. Dhe rezultati ja e tregoj fakti. Ashtu vet nuk po flas me opinione, nuk po flas as me perceptime, as me sondazhe, po flas me të dhënat e statit. Ka ardhur për arsye sepse fermerët tashmë, duke mos patur mundësi të shesin produktet e tyre, kanë reduktuar gamën e produkteve. Shqipëria për produktet e perimeve është mbajtur si një nga vendet me potencial të madh për llojshmërinë e tyre, për sasinë në kohë të fillimin e pranverës veçanërisht, por edhe gjatë gjithë periudhës, sepse kemi rritur ndjeshëm prodhimin e serave. Kjo politikë fiskale ka sjellë të produktit që ka sjellë. Prandaj edhe gjë që ishte revoltuar dhe ka të drejtë thotë na dëgjoni, dhe këtë themi dhe ne, na dëgjoni, pastaj ju bëni si doni, por problemi është që na dëgjoni në mënyrë të tillë që argumentet tona të ballafaqohen në mënyrë të tillë që të jemi të qartë dy palët. Pastaj ne armën nuk do e marrim. Po, zoti Gjika, qeveria rriti pagën minimale, por ndërkaq janë është trajtuar lënda e parë. Ju si e keni menaxhuar këtë situatë? A kanë reduktuar staf bizneset fason? Tani problemi është që ky është shumë kompleks. Dhe ndoshta meriton një emision tjetër, sepse paga minimale nuk rritet me urdhë. Paga minimale përcaktohet, është e kundërt. Përcaktohet niveli minimal jetik i një shteti. Ata që duan ta bëjnë, jo për populizëm, apo për vota më zgjashmuash. Flasim për një qeveri e cila nuk ka pushtetar, ka shtetar. Tani, caktohet do të, sa do jetoj njeri, dhe kjo është për ta kuptu dhe njerëzit, se thonë paga minimale, niveli, sa duhet do të, për jetu njeri, dhe kjo njeri që punon, sa duhet mbaj nga vete, njëa, dy tjerë. Dhe kjo përcaktohet niveli minimal jetes. Qartë. Dhe pastaj mbi këtë, fillohen dhe ngrihen gjitha politikat e tjera, sa duhet jetë paga, sa duhet jenë këto, sa duhet jenë ato. Dhe pastaj për të kapur këtë pagë, çfarë politikash duhet të bëjmë që të arrijmë atje dhe sa kohë duhet që të arrijmë. Dhe i thuhet njerëzve të tu ndershëm. Edhe pse kapi qeveria jote, e kap qeveria tjetër, e kupton? Ne dikur për këtë pagë minimale dhe për këtë nivelin minimal dietik, kemi diskutuar, jemi futur një program në 2011. E di kush ka qenë opinioni i asaj kohe? Që 10 vjet, se isha 10 vjeç, 10 vjeçar. Nga vendet e Ballkanit e ndoqi vetëm Kroacia. Sot jemi 2022, kanë kaluar jo 10, 11. Se këta kujtojnë se do gja 3000 vjet të vi 10 vjeç. Dhe ne tani duhet futemi në një program tjetër 10 vjeçar, se kjo nuk bëhet sot për nesër. Ne ai mund të ta nxjerrë sot dekretin, se ka dhe presidentin aty, edhe thotë rroga minimale 1000 euro. Nuk i përgjigjet në realitet. E kupton? Do të thotë, ne tani do flasim me këmbë në tokë. Dhe çfarë ndodh? Ndodh kjo gjë që ne e dimë pse bën rrogën minimale, sepse rrogë minimale sot në 35.000 lek, 40.000 lek cash në dorë, pra në dorë, të më thonë në bankë. Neto, nuk ka njeri që sjep. Ne kemi shumë më të lartë, po s'është momenti për ta thonë. Atëherë, çfarë ndodh? Ky e bën për të rritur sigurime shoqërore, fondi i sigurisë shoqërore, që ka bërë i grop madhe të tjera me radhë, ato politikat populiste që bën vetë. Tani, problemi që unë mendoj është ky. Në qoftë se ne nuk jemi, jemi vonë, por nuk jemi akoma të pamundur. Jemi shumë vonë, jemi te vagoni fundit i trenit. Por është treni i fundit. Ne duhet që të bëjmë një paqe të përgjithshme dhe mos shesim tangërlik. E kupton se këtu tani u bë e di çam kujton ky mua?
Ti kujton i çun lagje që e gjyti ieri top, edhe gjyti trakon Xhabri gol, edhe kujto se ishte futbollisti më i madh në botë. Konkretisht, ia zuri këmba botën. Dhe këtë e ka zënë këmba më qesh aty. Keni shumë kërkesa zoti Gjika për përballimin e kësaj krize. Cila mendoni ju se janë më imediate dhe që qeveria mund t'i realizojë? Ja ta them kush, që mund të realizohet. Po. E para. Që din gjithë. Ky arkton 50-60 milion euro muaj për muaj nga shtesat e pagesave që bëjnë njerëzit për hir të rritjes shmimeve, nga TVSH-ja e të tjera me radhë. Jemi dakord? Po. Këto 50-60 milion ti manaxhoj në mënyrë të tillë që të stimuloj e para ndërmarrjet që prodhojnë, pra që kanë njerëzit në punë. E dyta, energjinë në përgjithësi, elektrike me lënga, me gaz, me sido, energjinë në përgjithësi. E dyta dhe e treta, njerëzit që janë në nevojë, edhe këtu në kuptoj pensionistët, që kanë një jetë të tërë që kanë punu dhe u jep i çabuk, që turp i Zotit, çdo qeveri që ka ardhur në Shqipëri, është për turp që është sjell ashtu me ata njerëz dhe në mënyrë perfekte. Dhe çuditërisht kjo shifër 50-60 milion është më se mjaftueshme në muaj. Po të ulemi, unë ju jap me llogarisë, jemi të asaj fushë, nuk jemi të gjithë nga instituti i ardhurave. E kupton? Ka dhe të fushës tjetër që i marrin vesh llogaritë. Dhe ju a bëj. Vetëm nga teprica, pra në qoftë se kishte planifikuar zotëria e tij që të merrte 100 milion euro në muaj për muaj, merr 160. Unë po flas për të 60-çe. Pa leje sigur, larg qoftë fuse dorën në thes dhe nga 100 të çonte edhe 10 për ta gjerës. Dhe ja kjo është e para. Ju them një gjë që ju e kuptoni gjithë. Ne vit për vit blejmë rreth 1 miliard euro energji elektrike. Po si si vajti menja këtij njeriu? Ë këto 10 vjet e fundit, që në vend blinde 1 miliard, blinde 800 milion dhe 200 milion të investonte në energji alternative, siç janë elektriket këto me radhë. Dhe vitin tjetër, nuk do të harxhonte më 1 miliard, do harxhonte 800 milion se 200 qira mburrë dhe për 5 vjet ky problem zgjidhej. Jo, do paguim 1 miliard vit për vit 30 vjet rresht. Ja prandaj jemi të varfër ne. E kuptoj. E po ja pra, dy gjëra shumë të thjeshta. Pasaj, po t'i futemi pasaj atyre të tjerave, unë nuk du të futem të ato që... Se s'kemi dhe shumë kohë. Nuk kemi dhe kohë dhe s'du të futem që 1 km për 27 milion, apo 13 milion. Arabia Saudite më kampionin që ka i rukë, që ka të larë me Florin 22 milion. E u do të kemi 27 milion euro. Kjo pasaj... Kam një pyetje për Zotin Rapaj se na intereson se bëhet fjalë për çmimet e produkteve që ne konsumojmë. Zotin Rapaj ju tha që do t'jeni në diskutime me Ministrinë e Bujqësisë dhe nuk jeni pjesë e kësaj deklarate që u bë një ditë më parë. Dhe në varësi pastaj se çfarë do të cilë do të jetë vendimi i Ministrisë së Bujqësisë nëse do të pranojnë këtë kërkesa apo jo. Dhe në rast se mbështetet kjo paketë propozimesh, çfarë ndodh me çmimet e bulmetit, zoti Rapaj? Do të ketë një ndryshim të tyre, do të ketë një ulje, apo do të presim rritje të këtyre çmimeve? Nëse do të propozohet, do të pranohet propozimi ynë, kemi bërë për mbështetjen e qumshit dhe ndryshimin e skemës kombëtare për të subvencionuar për njësi prodhimi, do të thënë për litër qumësh, atjetër që do të ketë një stabilizim të çmimeve. Sepse është një kontribut i drejtë për drejtë për ata që prodhojnë qumësh, dhe që shesin që më është për konsumatorit. Nëse do të vazhdoj të jetë kjo skem kështu, me këto barriera, me këto limite, lartë dhe poshtë, me plot burokraci, ne do të kemi për një datë vështirësi, dhe realisht, shpjet nuk do të ullen, por do të rriten. Po. Do të rriten sepse po rriten kostot. Po rriten kostot, po ullet numëri krerve, dhe një kosisht, po rriten dhe çmimet që vinë nga importi. Kompanit tashme që kanë që kur ne e importojmë, shtojnë tregun tonë dhe realisht jemi në dorë të tyre, sepse e dinë që ne kemi nevojë tashmë për këto produkte. Ne nuk presim, në qoftë se nuk ndryshojmë subvencionimin e qumshit për litër qumësh, siç ne kemi propozuar, nuk presim në një ndryshim nga tendenca që ka qenë në vitet e tjera, periudha që kaloi, për rritjen e çmimit. Zoti Rapaj, sa do të rritet prodhimi grurit me subvencionin 30.000 lekë për hektar? Për të qenë realist, ka një sensibilizim nga fermerët për këtë, për prodhimin e grurit. Ne mendojmë që do të rritet, do të ruhet niveli që ka qenë rreth 45% dhe mund të shkojë rreth 50% ose diçka më tepër prodhimi i grurit, por kjo nuk do të përbëjë në një rritje të madhe përsa i përket sasisë prodhimit të grurit. Kjo do të stabilizojë situatën dhe ne do të kemi mundësinë që mund të kalojmë 50% dhe të ndryshojmë raportet që kemi pasur me import-eksportin, por realisht ka qenë dobi prurëse, për të thënë të vërtetën, sepse numri fermerëve që mbjellin grurë si vjet është më i madh
nga numri fermerëve që, që kanë mbjellë grur vitin e kaluar. Si përfaqja do t'jetë me madhe, dhe kjo do të bëjtë mundur që të kemi mundësi të punojmë më shumë toka që më përpara kanë qenë lëndier. Bile kjo është më e rëndësishme. Zoti Gjika, në kushtet si shtatë ty që qeveria nuk e ka ndihmuar biznesin, në kushtet kur kostoja është rritur, ka fasoneri të cilat janë mbyllur këtë vit? Jo vetëm këtë vit. Ose dhe gjatë kohës pandemisë dhe këtë. Po, ajo është vazhdë kjo. Vazhdë sa ajo. Sepse ne nuk mund të ndajmë. Kjo është një pandemi me armë tani. E kupton? Nuk ishte më me virus, është me armë. Keni një numër ose një përqindje, mund ta thoni sa janë mbyllur? Përqindja është vështirë sepse gjithmonë biznesi, ju ndoshta e dini sepse jeni në kontakt ditë për ditë, jeni gazetare, biznesi e mban deri minutën e fundit shpresa që mund të ta riciklojë. Megjithatë ne kemi rreth 20% të ndërmarrjeve të cilat nuk janë më funksionale. 20%. Po, rreth 20%. Dhe në qoftë se para pandemisë ne kemi pasur në kontingentin dorë 75-76.000 të punësuar, tashmë janë rreth 50.000. Pra i bie 25-26.000 të punësuar janë larguar. Për arsye të ndryshme, sigur se edhe në sektorët e tjerë, është ajo tani s'mundet i bien prapë sepse dihet që mungojnë njerëzit në jo vetëm në sektorin ynë, kudo, për arsye nga më që çfarë ndodh nëse qeveria nuk i plotëson këto kërkesa? Do ndodhi ajo që ne kemi parashikuar dhe ju e dini. Megjithatë unë jam i detyruar ta them, ndërmarrjet do mbyllen njëra mbas tjetrës, njerëzit do vënë në shtëpi pa punë, atje do ta kuptojnë çfarë do të thotë propagandë, të mbushë të ngopësh barkut me lugën poshtë, pra duke pa televizorin darkë, e duke dëgjuar ata të cilët thonë do të bëjmë, po pingën bëjnë, s'bëjnë gjë. Jo, do me do të bëjmë, duhet të hash në dark, apo duhet të hash edhe në drek. Jo, do të nesër, po e kalove mirë, po se kalove me tafina. E dëgjoj ju atë, po rashi, nuk e do me tafina, kështu drejtoj gjithë botën. Po rashi, kemi energji. Po push, po ju tek Putinin, për shembull, sa shtypim, do jemi në paqe. Çfarë është kjo? Kjo është pa përgjegjësi. Keni besim gjithsesi, keni shpresë besim se do të plotësohen? Jo, nuk kam pikë besimi. Un kam besim vetëm tek reagimi i njerëzve në mënyrë të tillë që të kuptojnë, të ndërgjegjësohen që pavarësisht nga mos perfeksioni i biznesit shqiptar, biznesi shqiptar ose në përgjithësi biznesi është burimi kryesor i të ardhurave të tyre dhe në qoftë se ai do konsolidohet dhe do marrë haku, sepse ne sot vetëm paguaj, nuk marrim gjukundi asgjë, atëherë dhe ata njerëz do jenë të shëndetshëm dhe ata do ta përballojnë me më lehtësi këtë lloj krize që po errëson nga dita në ditë. Ne këtu do jemi, na pret një dimër dhe i pranver, un po e rri përsëris. Shumë i vështirë. Dhe këtë nuk e përsëris për ju, ju e kuptuat. Ne përsëris për ata që i kanë gjërat në dorë, që vend sot parlamentet na bëjnë çfaqe e nuk merren me këtë 6 mujor, që mund të jetë 6 mujori më i vështirë i 110 ditë fundit, ë, për sa i përket inflacionit, për sa i përket ushqimit global, po edhe shqiptar, sepse ne pjesa e sa jemi, edhe deri tek elementet më bazik të jetës që mund të kërcënohen në mënyrë të sot për nesër. Sepse njerëzit mendojnë që mëse mund të ta shohim pas javë sot për nesër, ë, lufta nuk plas kështu, domethënë që një herë vend 3 veta në luftë, pastaj 6, pastaj 9. E veten 40.000 për herë. Dhe kjo është ajo që un dua t'i dal përpara, se fund fundit dhe kjo është qeveria e shtetit tim, e Shqipërisë time, këtu jetoj un. Dhe po i them, ore, vini vida sa së shvon kokës, ulni gjithë aktorët në tavolinë, se është gjë e madhe. Edhe unë që të flasë shu, nuk jam dietar i botës, për edhe i që kërësovë, nuk është dietar. Edhe i që ishte para ti, pa disutim gjë, jo? Atere, ulemi të gjithë, dy gjëra unë, tre gjëra gimi, një gjë një tjetër, pes gjëra i tjetër, të ratifikojmë një marrëveshje të përgjithshme në mënyrë tjetër që ta kalojmë bashkarisht këtë mëngjur që po na pret. Zoti Gjika, ju falenderoj shumë për praninë në studio. Zoti Rapa, faleminderit që u bëtë pjesë e këtij diskutimi për folur më shumë për krizën dhe për propozimet që janë bërë kryeministrit në mënyrë që biznesi të përballojë këtë krizë. Faleminderit. Faleminderit ju për sensibilizimin. Faleminderit.